Zoti Çaça, çfarë po ndodh konkretisht me SPAK-un, për dosjen e kujt po punon ky institucion? Tani me thënë të drejtën, do të kemi parasysh që pas vitit 2016 me reformën drejtësi, një nga po themi ligjet më të rëndësishme ishte edhe krijimi i një strukture posaçme, që ishte SPAK, që duhet ta themi, pra duam apo s'duam, kemi të bëjmë me nivelin më të lartë të hetimit të Shqipërisë, dhe që realisht vetëm për faktin që u krijua si një prokurori e posaçme kishte bënde në lidhje me korrupsionin dhe krimin organizuar. Po themi krimin organizuar, dasim për krimin në nivel të lartë, të organizuar në aspektin e strukturave kriminale dhe pavarësisht lohatjeve që ka pasur në vitet e para, në lidhje me krimin organizuar, gjykojmë që SPAK ka rezultate të jashtëzakonshme, qoftë edhe për sa i përket goditjes së strukturave kriminale, por edhe për sa i përket sekuestrit që është bërë pikërisht të gjithë atyre, po themi, fitimeve ose produkteve të veprës penale, të cilat janë përftuar nga ky, po themi, rezultat kriminal që ka pasur, po themi, veprat penale. Kështu që në këtë kontekst unë gjykoj që SPAK është e lavdërueshme për sa i përket luftës ndaj krimit organizuar. Por jo vetëm krimit organizuar, edhe korrupsionit, dhe për themi korrupsionit, po flasim për subjekte të posaçme, pra korrupsion në nivele të larta, rezultate të larta, dhe subjektet e posaçme që dihet dashmë fillon nga kryetari i bashkisë, por ashtu edhe për sa i përket ministra, politikanë në funksione të caktuara fatikeqësisht të shqiptar, të cilët kanë rënë faktikisht në rrjetën fatikeqësisht të SPAK. Me, po themi, drejtimin e zotit Dumani, ne kemi parë që pothuajse zyrtarët më të lartë të vendit, përveç kryeministrit aktual, janë tashmë ose në gjykim, ose janë në seancë paraprake, por pjesa më e madhe, siç është ish president, siç është ish kryeministri Berisha, siç janë disa ministra në rast konkret, Beqaj, ka qenë zoti Koka, por edhe personazhe të tjerë, por një proces shumë i rëndësishëm është edhe ai ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës, se nuk është akoma ish zoti Veliaj. Pra, ajo që ka, po themi, që ka ndërmarrë SPAK në lidhje me rezultate të lartë është një punë kolosale, e zakonshme, por që do të ishte suksesshme vetëm kur kemi një vendimarrje të formës për në anën e gjykatave, flas të gjykatave të SPAK ose ashtu që QDK-ja, pra shkallës parë, po ashtu edhe apelit, por pse jo edhe më pas edhe gjykata të tjera më të larta, siç është gjykata e lartë, dhe nëse do ketë edhe kontencios kushtetues, më pas do duhet shikojmë dhe çfarë do vendosë edhe atje. Kështu që vetëm kur kemi minimalisht një vendim formës për gjykatës apelit, pra të posaçëm, mendoj dhe gjykoj që mund të themi që ky hetim që ka bërë SPAK ndaj këtyre rezultateve të lartë, ose më themi ky proces gjyqësor i iniciuar pikërisht në këtë kallëzim i kujto, qoftë nga qytetarët, qoftë nga kryesisht nga SPAK, ka shkuar dhe shkon në port dhe ka sukses vetëm kur kemi këtë vendimarrje. Jemi akoma larg, po flasim për tilla procese pothuajse janë në zhvillim të sipër, do të shikojmë se sa realisht SPAK do jetë në gjendje që të provojë me fakte, me prova, fajsin e gjithë këtyre personave që tashmë, pra disa janë mbrapa hequra, disa të tjerë janë me masa të tjera sigurie. Kështu që është një punë e lavdërueshme, nëse do të thiti për momentin, unë besoj që procesi ose më themi hetimi më i rëndësishëm që ka SPAK tashmë është ai ndaj zonës Balluku, me probleme shumë të mëdha, po të kemi parasysh që shteti pothuajse imprimis ka kërkuar dhe u bën buroj, pra u bë avokati e këtij personazhi kaq të rëndësishëm politik, sidomos për sa i përket edhe rezultateve të që ka pasur në qarket e Dibës, sidomos në qarkun e Firit së fundmi, ka bërë që e gjithë majoranca, faktikisht gjithë shteti, të jetë në mbrojtjen e saj, qoftë për sa i përket pezullimit për funksionit lidhur me ministrin apo zëvendës kryeministrin, qoftë edhe për sa i përket faktit si deputete me vendimarrjen që parlamenti pra mori por të mos lëshuar autorizimin për të. Kështu që në këto kushte duket që kemi një luftë midis sistemi drejtësisë, nëse mund ta quajmë nëse një themi SPAK në rast konkret, edhe ligjvënës ose një themi pushtetit legjislativ në lidhje me mënyrën se si do të jepen autorizimet nga këtu mbrapa, sepse do kemi ose më themi kemi një precedent pra në rast konkret, siç është ai i zotit Balluku,
që do të vej fatikisht edhe për rastet analoge nëse do kemi në të ardhmen. Kështu që ajo që si e shikoj që ka një përballje, pra ka një duke sikur po sfidohen dy pushtete shumë të rëndësishme që ka bënë me hetimin ose më themi SPAK-un, këtë strukturë të posaçme, por edhe për sa i përket pushtetit legislativ që duam apo s'duam, buron edhe SPAK, pra në ky pushtet që burojnë dhe gjë pushtetet e tjera, buron edhe SPAK. Tentativat fatikisht të politikës në një farë kuptimi për të kundërvënë SPAK nuk janë vetëm të muajve të fundit, kanë qenë qysh në krye të herës, sepse kur më parë politika nuk ka qenë e rrezikuar kaq shumë se sa një organ hetimi siç është SPAK. Kur më parë kemi qenë mësuar fatikisht që politika një apo dy proceset mbylleshin, proceset pushoheshin, pra madje nuk filloheshin fare, dhe sepse një farë kuptimi vetë SPAK ose një organ hetimi, prokurorit e rrethave, prokuroria e përgjithshme kanë qenë shumë të varura nga politika dhe në absolute nuk kanë pasur këtë lloj rreziku, o flas për vitet e kaluara. Kështu që ky lloj konfrontimi fatikisht është ndoshta i vënuar, po të kemi parasysh qasjen që kanë politikanët dhe mund që të jetë paprekshëm. Dhe është hera e parë fatikisht që një organ hetimi shkon kaq larg. Është hera e parë që shkon kaq lart madje. Kështu që do duhet të shikojmë se çfarë do ndodhë edhe në muajt e vazhdim, pavarësisht se për atë çfarë ka bërë SPAK në drejtimin e Tumanit, do ta ketë shumë vështirë ta bëjë zoti Bravo tashmë që ka marrë drejtimin e SPAK, sepse thash, personazhet më të rëndësishëm politikës janë tashmë ose në prapa heprave ose janë në hetim. Kështu që nëse do të themi që të bëj lajm zoti Bravo, do duhet që vetëm të marrë të pandehur kryeministrin aktual. Zoti Xhaxha, të gjithë ish zyrtarët nga Meta tek Veliaj po duan të bëjnë manovra ligjore për t'i shpëtuar kështu burgut në VMC. Ju keni një koment në lidhje me këtë situatë? Si do të shkojë? Kur themi ti shpëtoj, ne nuk po flasim më shumë, debatet nuk janë bërë janë apo nuk janë të fajshëm. Debatet faktikisht janë përmbledhur pikërisht në faktin nëse do duhet jenë në të masë sigurie derisa të përfundojë procesi gjyqësor. Që do të thotë që më shumë është bërë, po themi, një debat i jashtëzakonshëm, një konfrontim në lidhje me masën e sigurisë. Derisa gjithë qytetarët e thjeshtë fatikisht ishin prapa heprave, askush nuk e kishte lidhur këtë debat. Kur prapa heprave shkuan zyrtarët e lartë, është ngritur debati nëse ta zyrtarët do duhet të qëndrojnë fatikisht në këto masë shtrënguese në arrest në burg apo në arrest shtëpie derisa të përfundojë procesi gjyqësor, apo do duhet të jenë pse jo të jetojnë në gjendje të tjera apo në masë shtrënguese më të lehta apo të sfutura siç quhen në zhvillime juridike. Kështu që për mendimin tim, pra debati më i madh është ky. Pjesa tjetër, për të provuar nëse janë apo nuk janë të fashëm, barrën e provës e ka organi i prokurorisë, nuk e ka qytetari. Pavarësisht se tutë ne çdo gjë katapultohet, barrën e provës për të provuar nëse një person është fajtor apo jo, e ka organi i prokurorisë, ai që ka ngritur akuzën. Nuk e ka qytetari për provuar që është i pafajshëm. Nuk duhet ta ngatrojmë këtë sepse kjo është një shtyllë e rëndësishme faktikisht në lidhje me, po themi, një shtyllë e rëndësishme e sistemit të drejtësisë dhe nuk mund ta anashkalojmë këtë asnjëherë. Pra, dhe jo vetëm kaq, askush nuk mund të dënohet pa ligj, askush nuk mund të dënohet pa një proces të rregullt dhe ligjor, kushdo qoftë ai, do duhet të garantohet një proces i rregullt, në mënyrë që të përballet, në mënyrë që të ketë mundësi të mbrohet, ashtu siç parashikohet edhe në Ninin 6 të Qeverisë Evropiane të drejtave të njeriut. Sa larg jemi këtyre standardeve. Mendoj që faktikisht problemi është që po kërkojmë t'i afrohemi, por akoma jemi larg sepse të paktën në kuptimin të implementimit apo të zbatimit është goxha problem. Tani çdo njeri që është në akuzë normalisht që do kërkojë të mbrohet. Kjo është e padiskutueshme. Dhe ka të drejtë të mbrohet dhe shteti madje organet e drejtësisë do duhet t'i garantojnë atij një proces rregull ligjor, sepse ja garanton Kushtetuta dhe Konventi Evropian e Drejtave të Njeriut. Pra nuk është se po themi po i falim diçka, po i japim një dhuratë. Është një drejtë në cilët në mënyrë absolute çdo shtetës i cili është nën akuzë mund të përfitojë apo të siç quhet të uzufruojë pikërisht në këtë drejtë. Kështu që pastaj për pjesën tjetër do jenë apo jo të fajshëm, të shikojmë se sa do të jetë në gjendje prokuroria që të bindë fatikisht gjykatat, po themi siç ka dhe para shtuat apelit, po pse gjykatën e lartë,
që pikërisht hetimi ka qenë i plot, që akuza është mbytur drejt dhe që provat janë të tilla, janë të qëndrueshme për të dënuar pikërisht këta persona. SPAK ka nisur hetime ndaj figurave të njohura politike. A konsideroni se ka ndonjë ndikim politik në zgjedhjen e objektivave të hetimit apo SPAK po vepron vërtet i paanshëm dhe neutral? Po të shikoni, palët politike fatikisht kur vjen puna për SPAK-un, e mbështesin atë kur goditet pala tjetër. Pra, SPAK-u ose është ai organ hetimi që do duhet të mbështetet sepse është duke luftuar korrupsionin në nivelet larta dhe krimin organizuar, dhe nuk bëhet kjo me hope vetëm në rastet kur nuk prekesht i vetë. Pra, kur preket një palë politike, aty më pas quhen nga SKAP, nga SPAK e quhen SKAP, i vendosim epitete pa fund, madje edhe të gjithë prokurorëve, ndërsa në momentin kur preket pala tjetër e lavdërojnë, duke thënë që SPAK po bën punët e tjera. Kjo ka të bëjë në aspektin subjektiv, pikërisht për qasjen që politikanët ose niveli më i lartë i zyrtarëve në Shqipëri ka në lidhje me SPAK-un dhe kur realisht e shikon si rrezik eminent fatikisht, sepse deri tashmë nuk ka pasur kurrë një rrezik të tillë, siç e kam cituar, duke qenë se edhe organi prokurorisë ka qenë tërësisht i varur nga politika dhe ky lloj rreziku tashmë po kërkojnë sa herë që të mbrohen dhe të gjejnë mënyra të kamufluara, po pse jo, edhe iniciativa legislative, siç duhet ta përmendim krijimin e atij komisioni antikorrupsion fatikisht në parlament, i cili është komision për mendimin tim i rrezikshëm, i cili kërkon që të cënojë fatikisht edhe pavarësinë që ka sistemi i drejtësisë ose pushteti gjyqësor. Se sa do të arrijnë, se sa partitë ndërkombëtare do të lejojnë fatikisht shtetin shqiptar në anë të organeve ligjvënëse që ta bëjnë një gjë të tillë, këto do duhet ta shikojnë. Por që ka rrezik për ta cënuar këtë pushtet, kjo është e padiskutueshme dhe janë dhënë gjitha indicet, madje ka prova të rëndësishme me iniciativat që janë marrë, duke përfshirë këto iniciativën për ndryshimin e ligjit 224 të Kodit Penal që ka lidhje me pensionimin e funksionarëve të lartë apo zyrtarëve të lartë.